Imam Ghazali vazhdon duke thon, kur së murët dikush që e duam, subhanallah, këto fjali thot bukur moti, mirë po janë shumë aktuali edhe sot, kur së murët dikush që e duam, themi, së mundja e ti është sprov për të, sprov o burra, smuje. Kur së murët dikush që nuk e duam, themi sa ajo është denim për ta, se dini shaka bonaj, se dini gjynohët e tina, se dini ata e këta, për që ta zote e ka sprovu, e stakfirullah. Po i madhe Allah nuk merë hake më he, nuk merë hake më të këthy në familje, në nëntarë, këta, ata. Këto perceptime janë të gabu me dashurit e mi. Dashurit e mi. Imam Ghazali vazhdon duke thonë, nëse njerëzit nuk i bashkën e vërteta, do t'i përqaj e kota. Për deri sa ne fetarët, ne besimtarët, ne njerëzit, nuk bashkohemi për të vërtetën dhe rreth të vërtetës, e kota komë në përqaj. Dhe zatën sot, në nivel lokal dhe global, e pa vërteta është duke na përqo neve muslimanët dhe njerëzimin barë. Na duhet të bashkohemi për të vërtetën dhe rreth të vërtetës. Në moment që na bashkon e kota, ju e vërteta, është fillimi i një shkatërimit, është fillimi i një ndarjes, është fillimi i një dështimit, është fillimi i një mos suksesit. Dashurit e mi vëllëzër dhe ju motra, vazhdan duke thonë Imam Ghazali, duke e paraqit fotografin e një pjesës së njerëzve, fetar. Kam dëshirë që shumicën e fjalimeve mi mbajt për fetart, se na jemi fotografia pas qyra. Të tjerët, shiquohen në pasqyre tonë. Nëse ne jemi në regull me automatizëm edhe tjertë, kanë me udhëzuen në rrugën e mbarë. Nëse ne e kemi fotografi pasqyren e grithër, të papastërt, njejt kanë me po vetë vetën e tyre edhe atashtu. A i thëtë, kur së murët dikush që e duam, s'pare la këto fjali, thot bukur moti, mi e po janë shumë aktuali edhe sa dhe mina, kur së murët dikush që e duam, themi, së mundja e ti është sprov për të, sprov o burra, smuje. Kur së murët dikush që nuk e duam, themi sa ajo është denim për ta, se dini shaka bonaj, se dini gjynohët e tina, se dini ata e këta, për që ta zote e ka sprovu, e stakfirullah. Po i madhe Allah nuk merë hake më he, nuk merë hake më të këthy në familje, në nëntarë, këta, ata. Këto perceptime janë të gabu me dashurit e mi. Për gjegjes gjdo njani është për vetë vetën e tina. Nuk është do thëtë për tjertë, gjunat e mija, nuk kanë me kalu të prind të me, të bashortja ime, të evladet e me, gjunat kanë me mbejt për muhe. Ata kanë mu lëndu për shkak gjunave të mija, kanë mu mërzite, kanë me pas lëndime, po, a ma për me marë dënimin, jam on, të zoti, po edhe në këtë bot, edhe si pas ligjit, pse mu privu tjertë, nuk është feja kja. Kur të sëmurët dikush që nuk e dojmë, se dini jo shaka bo kë. Për që ta, ajë se zoti vanan, po. Erë më këta fjali janë të kota.